e cilëson si një betejë të fituar procesin e legalizimit të ndërtimeve pa leje, edhe pse ai nuk konsiderohet i mbyllur në fund të mandatit të dytë qeverisës. Për kreun e kadastrës Artan Lame, lejet e legalizimit të dhëna janë 10 fishuar ndër vite, por vlerësohet se janë ende 94.000 raste të pambyllura, raste që sipas tij janë problematike dhe kërkojnë më shumë kohë për verifikim. Legalizimet i konsideroj si një betejë e fituar dhe që nuk janë më kal betejë për partitë politike në përfushata elektorale. E thënë kjo vetëm nga një shifër, nga 10 fishim për të njëjtën periudhë kohe, 2006-2013 dhe 2014-2020, kemi 10 fishim të numrit të legalizimeve. 2020 u mbyll me 210.000 legalizime. Betejë të fituar konsideron edhe legalizimin e pallateve të braktisura nga pronarët. Betejë tjetër e fituar në këtë fush do përmendja legalizimin e pallateve të braktisura nga pronarët. Për vetëm rreth 6 pallate të legalizuara në përpara vitit 2014-15 dhe për rreth 800 të bëra pas atij viti. Në një bilanc të punës së tij në krye të kadastrës, Lame thotë se sfida tashmë mbetet në hipoteka, në regjistrimin e pronës në fshat, të tokës shtetërore, si dhe digitalizimin e shërbimeve. Është një plagë që ka filluar që zvarritet dhe që për vitin 1991 kemi hyrë në shekullin e 21, u bën 20 vjet në këtë shekull dhe ende një pjesë e mirë e tokës në fshat nuk është regjistruar. Sfida më e madhe që ka kadastra shqiptare përpara. Por Lame ka edhe një koment për programin e Partisë Demokratike për çështjen e pronave. PD-ja pretendon që do vazhdoj kthimin fizik të pronave i shpronarëve. Është me për fat keq gënjeshtra më e madhe që mund t'ju hidhet shqiptarëve dhe ish pronarëve apo pronarëve, le t'i quajmë si duan, në këtë fush. Ku do gjendet kjo tokë që do t'ju që ju premtohet prapë për të 10-ën herë pronarëve që do ju bëjmë kthimin fizik të pronës? Qeveria bashkoi hipotekat dhe legalizimet në një zyrë të vetme, por rezultatet e kësaj reforme janë ende minimale. Por për Lamen janë premtuese për zgjidhjen përfundimtare të çështjes së pronave.